Sieni, via, Ogliona, tek dhe firmës tonë. Sieni, Orlando, Sejmi, Olga, Juli, Ermini dhe Lilja. Tani është krye arkitekti i firmës tonë. Sieni. Sieni. Ja. Ku jeni dy vëllezër? Jo. Ne jemi më shumë se vlerë shokë, po punojmë bashkë. Unë jam administrator, unë jam Krye arkitekti. Jo, po firmën e keni dy vëllezër apo jo? Po, firmën e dy vëllezër, jam administratori dhe një të tre. Ka prej 20 vitesh punoj në Itali. Që në 2005 kemi transferu sërish, edhe punojmë këtu. Projektojmë si dhe bëjmë përpunim duralimi 2015 baba. 2015 mbaroi kalvari i gjithë problemeve. Pastaj ka vite që kemi hedhë themelin, po në 2015 u vendos përfundimisht për fillu punën. Edhe për cilë pak eksperiencë. Po, për post tjerave, burokracive, si dhe pasiguria. Realisht ajo ka qenë një nga elementet kryesorë, sepse pronarët kanë qëllim me kohë dhe vullnet shumë për të investuar, por pasiguria që ishte në ato momente dhe problemet realisht qoftë fiskale, qoftë marrëdhënia me autoritetin ligjvënëse apo ligjë ekzekutive, domethënë kanë qenë problematike dhe vazhdojnë, ndoshta janë përmirësuar goxha, por vazhdojnë të kenë probleme për shtyt atyre që janë nga jashtë, sepse kanë shumë shpesh nga ambient tjetër. Edhe por në 2015 kemi fillu punën dhe eksportojmë në Itali. Ju për burokraci në Abu Dhabi s'keni, për në Itali keni sa Itali, burokraci, shtetin më burokrat. Sigurisht. Itali nuk është një... Edhe Italia është për burokraci. Ishtë ne, themi se pak të unë për vetëm jam diplomun në Itali, jam mësuar në Torino, dhe jam këthyru për nxerët që jam këthyru këtej. Ka qenë një impakt i parë dhe më thënë pak i vështirë, por normalisht dinim ambientin që kishim lënë, dinim sepse te shpirtate nuk është asnjëherë një problem, sepse normalisht qëllimi ishte me kthyer me investu në vendin tonë. Ka qenë pak periudha fillestare si në çdo biznes, si në çdo problem është pak e vështirë realisht. Të gjesh vetë vetëm, të gjesh pastaj edhe fushën e punës. Por këtu kemi pas një mbështetje të jashtëzakonshme nga pronarët e biznesit aktualisht, dhe qëllimi i tyre realisht është për të investuar goxha, mundësit janë për të investuar. Ajo që ka mungu dhe që i bën gjithmonë pak të vështirë të hapin e parë investimit është besimi, qëndrueshmëria dhe perspektiva për ta. Tani në çfarë faze keni investimin? Tani që uram 2005 e kemi njësë 2015 me përpunim duralumini edhe eksport. Duraluminin e përpunojmë dhe eksportojmë në Itali kryesisht dhe punojmë një rreth supermarketeve së lidhur besoj absolutisht brendi më i madh në Europë edhe eksportojmë në Itali. Pastaj zgjeruam punëtorinë, duke pasur na heci puna mirë. Pa dhe ne problem as me të ganë atë me tatime dhe vazhdoi puna mirë kryesisht. U zgjeru punëtoria, u rritët dhe kërkesa për faktin se na doli çmimi më mirë, kostoja, edhe u zgjeru. Kemi startup 20 vete, pastaj hapa të zyra projektimit ka një vit e pak, u ha zyra projektimit dhe projektojmë për lidhje me rrjete të tjera të supermarketeve, bashkëpunimi me dy zyra italiane që janë goxha patente internacionale. Projektimin dhe për jashtë apo për jashtë? 90% e procesi i punës të bëhet për eksport. Qoftë projektim, qoftë edhe projektimi, ja? Projektimi është për jashtë. Jemi partner dy studio kryesore, më thënë në Lombardi dhe po jemi në kontrakt studio 3 tani dhe projektojmë kryesisht për atje. Do të thënë jemi bashkëpunëtor. Jo projektues kryesorë, do të thënë një punë ndajmë në faza të ndryshme, një fazë punojmë në një fazë punojmë ata dhe gjithë projekti është pastaj jo më larg se çfarë muj kemi dy projekte të Penny Market, magazin logjistike, se ishte 100.000 metra katror, tani ka punuar kryesisht ambient të 30.000 metra magazin që kemi punuar këtu, një filialin e ri të Lidlit, që është një filial tepër inovativ, modern, kemi marrë pjesë në thënë projekt në si zyrë këtu. Dhe janë mundësi shumë të mira. Po nga ju gjithë tu keni marrë apo keni marrë dhe jashtë? Tani kanë marrë këtu pjesa kryesore, Mondi ka marrë jashtë,
Dhe pasi marrë universitetin, do kanë pa lajmërimin tonë edhe aplikoj, edhe pastaj priste Intervista parë për intervistën, edhe u kthym në Shqipëri pasi marrë universitetin. Se tani kam marrë universitetin jashtë, më këtu këtu. Kurse pjesa tjetër kanë marrë universitetin. Çfarë kur flisja me Antonin kryeministër, tregonin edhe për vështirësitë që kanë për të gjetur specialist. Edhe një herë ajo situata që lidhet me shkollat profesionale. Jemi detyruar që punëtorët të paktën prodhimit poshtë të çojmë në Itali për 2-3 muaj për formacion profesional, sepse normalisht cilësia që kërkohet atje është shumë e lartë dhe ishte pamundur që të bënë mballë me kontributin që kishim këtu. Ka qenë domosdoshme. Akoma sot është domosdoshme sepse ne kërkojmë teknik paktën për makineritë për pajisje sepse nuk janë të aftë personat aktualisht që ne kemi thirrë me vumë punë një makineri moderne Fazën për zgjerim. Jurist, keni doni jurist? Ja. Jo. Po doni Jurist, keni sa dush. Juristas për momentin s'kemi. Ishte një ofertë shumë e pas diploma disore, por nuk e morëm se si ishte. Jo, po se Po keq profesionista për punimin e alumini, inxhinierë dhe arkitekta, i kemi derën e hapur për intervistë pune. Kurse juristat. Faktikisht problemi që ne kemi trashëguar gjithë vite ky është që nuk është mendu të harmonizohet vizioni për shfrytëzimin e potencialeve që ka vendi, qoftë burime natyrore, qoftë burime të tjera të rritjes ekonomike. Turistike, themi se të... Edhe plus si burim i rëndësishëm edhe vetë krahu i punës. Nuk është menduar për këto dhe faktikisht këtë situatë ne kemi kudo. Kemi 25 vjet që themi jemi të pasur dhe jemi të pasur realisht me naftë minerale, ne s'kemi teknik nafte, ne s'kemi teknik minierësh, tash kanë filluar shkolla para profesionale për këtë punë, po imagjino vinë kompanitë prej vitesh të huaja për të eksploruar naftën dhe i sjellin kuadrot nga jashtë. Nga 10.000 euro dhe si nga jashtë. Po, për shembull Shelli, inxhinieri kryeskrye inxhinieri i Shellit në Shqipëri është një shqiptar që ka ikë në Kanada, e kanë marrë në Kanada e kanë sjellë këtu, kanë mbaruar shkollën shumë vite përpara. Po kështu për minierët, tash kemi hapur një shkollë para pak kohe, u bë 1 vit a 2 vjet në Bulqis për teknikët e ri të minierëve, sepse faktikisht nuk ka të ri. Po kështu turizmi, po kështu bujqësia, po kështu industritë, edhe problemi i madh është që ata i them gjithmonë, po njerëzit janë të prirur edhe mos besojnë edhe të shpotisin në gjithë rrugën nga Zoguzi deri në ndalje që më kthesën për ta këtej, që e kanë vizituar vetë një për një të gjitha bizneset që janë aty, po komplet gjitha kanë vende pune. 2, 3 deri në 50-60 vjet. Po dun është një për shembull që prodhon, e kam përmendur shpesh shembull e tij, pai prodhon element ndryqimi për tregun këtu. Edhe është goxha i Zotit, ka qenë inxhinier në kohën tjetër. Edhe thoshte kam 50 vende. Po më duhen agjustator, po më duhen frezator, po më duhen kështu, po më duhen ashtu, ku di. Dhe tani ka filluar të marrë arsimin profesional goxha pesh, po prapë shumë larg asaj që duhet. Ne filluam me 3.000 nxënës në shkollë profesionale, që llogaritën ishin ata që nuk kishin shans që të shkonin as në universitet, kur universitetet ishin hapur në 4 kanale. Edhe shkolla pa lidhje fare, pa laborator, pa praktik, pa asgjë. Tani jemi 27.000, edhe ky vit ka qenë bum për regjistrimet në shkollat profesionale, po duhen më shumë shkolla. Dhe sot bile kishim në mbledhje për ndërtimin e 6 shkolla të reja të mëdha profesionale për të përballuar nevojat e tregut, se ndryshe nuk është pamundur. Duhet me marrë me trajnu vetë gjithë, nuk. Kjo është problemi, sepse e rëndësishme është faktikisht edhe ato që hapen aktualisht të jenë në linje me nevojat reale të biznesit. Sepse është shumë e rëndësishme të dish se çfarë kërkon biznesi, cilin profesion apo cilin nivel edhe ekspertize.
sepse kjo është shumë, mendoj se është shumë e rëndësishme në radhë parë. Ne aktualisht investojmë ne mbi personelit, qoftë prodhimit apo projektimit, investojmë 5-6 muaj që e dim që kemi ndoshta në zero apo në humbje, për të arritur atë nivel ekspertize që ju qëndrojmë apo ju? Ja, s'kemi pas probleme. Jo, s'kemi pas probleme. Vështirë të marrim, por kur i marrim nuk e lëshojmë më. Madje normalisht i pjesë prej tyre ka punuar edhe nga administrata qendrore dhe si ju të administrata se kemi konkurrent në pjesën e Unifari dhe kanë janë të ne. Never again. Duhet ju paguajnë mirë, po. Dhe ja, është. Po faktikisht kush do me investu të profesioni vet, private të jep mundësinë. Atëherë sidomos të këto profesione që profesionet e inxhinierisë së arkitekturës, sidomos të profesione. Po para, do thënë, ne indisja ishte u nis nga përpunimi i aluminit. Të gjithë këto bashkëpunëtorë që punojnë me ato, edhe ato më përpara kanë pas importu produkte nga Rumania dhe Bullgaria. Atëherë Nika dhe Sandri, një nga bashkëpunëtorët e tyre, më tha do të ndihmojmë në Shqipëri dhe do të sjell gjitha këto produkte të bëhen bashkëpunëtor bashkë. Edhe sigurisht ishte shumë skeptik. Kemi nitë edhe 4-5 muaj për të vënë linjë pune, të përmini problemet e vogla, energji elektrike këto. Dhe pastaj pasi i punë për të rrezi, edhe ato u bindën se sigurisht mund të jetë në Shqipëri. Kanë ardhur vetë personalisht disa herë, vinë kontrollojnë punën, vinë inxhinier me arkitektin, tani jeni sa kamerator plani urbanistik, jeni fazë zërin dhe shtojmë ambientet e magazinës, se kemi përësit makineritë e reja. Do zgjoni prodhimin, jo? Po, do zgjoni prodhimin. Po kjo ju kanë ndihmuar kjo heqja të vëshës për makineritë e importit, jo? Aktualisht apo akoma si kemi. Ne na ndihmojnë do na ndihmojë shumë sepse jemi në fazë zërimi dhe do investojmë në pajisje të reja faktikisht tani aktualisht. Do investojmë si në zërimin e raportit prodhimit ashtu edhe në zërimin e zyrave, sepse kemi ndërtimin si për raportin e zyrave. Se jemi në negociatë me studio tjera në italiane të cilës duhet të bëjmë ballë pastaj me shtim stafi absolutisht 3 fishime apo 4 fishime në këtë fjalë. Dhe proponojmë për të zëruar të dyja drejtimet. Duke qenë se kemi pas eksperiencë mirë tani, kemi punuar shumë mirë me ta dhe raportet janë goxha të mira, kanë krijuar besimin që fillim mungonte. Kemi krijuar edhe ne eksperiencën për të përballë me problematikat që dalin her pas here, qoftë normale, qoftë anormale. Dhe mendoj se jemi në rrugën e duhur tani. Normalisht pa punë vazhdueshme dhe këmbëri vazhdueshme nuk ecën dot, domethënë, por absolutisht gjithë bashkëpunëtorët që kemi ndërtuar me to në Itali po punohet nisëm në Shqipëri. Para 3 ditësh ishin se do na zgjeru prapë pjesë, po mendojnë për me zgjeru për futillinje për punimet të mobilerive. Se ato bashkëpunëtorë italianë sigurisht kanë staf tepër të madhe, xhiro të madhe këto, por do të ulin kostot. Si ulin kostot, në shat me takse pak më të ulta dhe me punëtëri më të ulët. Edhe shpresoj të arrijmë. Vetëm se duhet kesh po të cilësi krau pune me kosto më të ulët, kjo është gjithë sfida. Cilësia është e panegociueshme. Po pra, aty është sfida. Prandaj duhet trajnimi maksimal dhe të gjitha produktet që eksportojmë. Në dhjetor mbyllën fabrikën e ujit Aquavera në Padova, festival artistik në Verona edhe shumë lidhlla. Në mënyrë absolute një produkt të pacertifikuar nuk pranohet të shkuat atje. Madje kemi pas edhe raste kur kemi eksportuar te Lidl, krahas landës parë certifikatat ISO-n tonë edhe ISO-n e bashkëpunëtorit italian, arrin deri aty se e marrin një drejtare që në laborator, ai pëson kushtet teknike, se ato pastaj të certifikohen për rimbursimin e energjisë. Është një pjesë sa filloi këtu në Shqipëri fasada termike, pastaj do fillojnë edhe këtu, se në sali është miratuar fasadat për leje zhvillimore, që heqin dorë nga fasadat e ftofta, ku na kushton një energji, po të vjen fasadë termike në atë për 2-3 vjet, kostoja. Po sa e planifikoni rritjen me punonjës këtu? Në punonjës parashikohet me shtu rreth 14 verat në suli projektimi. Pastaj në repartin poshtë do të dyfishohet komplet, domethënë edhe qoftë edhe sipërfaqe, qoftë edhe prodhimi. Sa shkon në dyfishim? Në dyfishim 40-50 për afër 50 total pastaj si strukturë, sepse zero ato struktura operative normalisht për pasojë. Sepse jemi në një fazë tjetër, bashkëpunojmë me fabrikën për mendimin në aluminin, sepse do bashkëpunojmë me to dhe eksportojmë në vendet antrike. Ato ja kanë sigur kontratët, i kemi me Greqi tani bashkë me Martanin të
ishte fabrika kryesore. Ato sigurin kontratën e vendin tranzite, por për punimet ka bënë në Shqipëria. Kjo është një pjesë shumë e mirë, sepse po të ishte nga ajo nëse marrin për sipër për përgjithsisht kontratë, por ato garantojnë likuiditetin. Përgjithsisht do të jetë një prodhimi pothuajse kompjuterizuar. Pajisjet janë të kompjuterizuar, por dorafoni gjithmonë humane, njerëzore. Dinë që qoftë kontrolli, qoftë Ja, dakor, po kam fjalën që pajisjet janë po për edhe sharra që pajisja është kompjuterizuar. Ky është prapë problemi që punon më përpara, sepse mund të jesh një mjeshtër shumë të mirë që ka punuar 20 vjet në alumin me sharë dore, ama aty s'bën 2 lekë sepse duhet të jetë për dorë gjithë, edhe elektronik, edhe mekanik, edhe ekspert. Një problemari që kemi pas para ca kohë, do të thonë, më dash pasi edhe me një ekspert. Kanë mundësit për të punu janë shumë të realisht, por duhen personat e duhur. Kjo është në patjetër është kushti numër 1. Kudo në çdo sipërmarrje dëgjon këtë fjalë. Kudo dëgjon këtë fjalë. Që ka shumë ambicie për të zgjeruar, po ngec të cilësia e krahut punës. Kjo është sepse për krah punë vinë në Itali, kryesisht nga vendet europiane vinë për krah punë. Në momentin që nuk ke krahun e punës të aftë në pas si shpejtësi dhe cilësi, humbja e lëvërdia e gjithë ciklit tjetër, dogana, transporte dhe gjithë elementet tjerë pastaj. Kanë është një element që balancohet me 3-4 të tjerë, dhe është vështirë. Se mundësia është shumë e artë për një arsye. Bashkëpunëtorët tonë në Milano e Verona. Edhe ta llogarisë se shumë vetë kërkojnë si ka mundësi se arrin për efekt transportit. Tani nga Verona të shkosh në Rom apo në Sardinë apo një zonë, është një të largësisë se ti ish nga Shqipëria për 24 orë me traket përfundon në kantiere, domethënë gjitha produktet tonë. E një të largësia është, pra nuk është problemi i transportit, s'kemi pas kur këtë problem, por problemi i krahut punës, po. Këtë ne dia kemi arritur për zeroni, pastaj të arrijmë prapë. Kjo pjesa e projektimit është tamam Kjo është nivel ekselencë, se këtu te projektimi është shumë më vështirë me hyrë atje se sa me këto tjera, apo? Është shumë e vështirë se niveli. Avantazhet që kishim ne dhe që kemi domethënë sepse firma Grupo Poni funksionon në Itali që 20 vite. Funksionon në shtete të tjera në Abu Dhabi, New York dhe në të tjera, por në Itali ka kriju një marrë shumë të mirë, shumë cilësor, ka kriju një besueshmëri të gjithë partnerët e saj. Dhe ne kemi pas, po të themi, rrugën hapur në detim sepse kanë pas besim te baza jonë dhe na kanë besuar dhe neve pastaj, sepse faza e parë gjithmonë është ajo më problematika. Si e hapët në fillim? Që në 98-ën ka fillu Gurët e parë, në Milano edhe ndërtimin deri pastaj pas hapi edhe deri në para 2 vjetësh fituan çmimin e dytë në gjithë Italinë për imprezat e mesme të mëdha miliardë dollar euro faturime, si firma e dytë më e mirë për sa një larg. Shumë. Po organizuar me rol, ishte Grupo Poni këtë. Pastaj vjet mos gabohem kompanisë shqiptare në Itali që janë të regjistruar dhe përvojnë taksa, vjetë kanë pagu 3,5 miliard euro taksa. Po, kanë 25.000 janë sipërmarrës në Itali. 25.000 shqiptarë sipërmarrës. 21.000. 25 është e kohës kalume. Janë 21.000 kompani, tani e ke parasysh që aty pikole e medje, po pikole nuk janë pikole po që nga më të vogla deri më mëdha janë 41.000 kompani shqiptare që paguajnë taksa në Itali. Që nga janë kontribues në bashkëpunëtor i vogël deri ke po çfarë hyn ke biznesi më 41.000. 25.000 mund të jenë medje impreza. Po 41.000 janë totale. Ne dy kemi propte. Kemi fillu mirë dhe me shumë mundësi edhe në studiet do mbyllim më nejtë më të do hapë tej. Kjo është rëndësia që kemi pjesë xhelozie në të studiet që bashkëpunoj. Se kemi qikë shumë xhelozie, se gjithë që shikojnë vendin e punës të rrezikuar atje nga studiet. Do të fillu të gur personalisht.
Vashavasht, domethënë. Po pra, domethënë normalisht kanë tjerë. Ka prinë persona, bjeri burri. Si gjithmonë hapi para është lopata, pastaj tjerë Po pra, prandaj po faktikisht kanë qenë edhe vitet se kanë filluar me kopjet maturës shtetërore edhe me diplomë tu e marrë nga kafeneja. Nga fillu duke thyer gur vet. Shumë qartë edhe ndoshta ne do flasim që ndërtojmë një bashkëpunim të mirë sepse këtu është një shkollë profesionale, Kolin Gjoka. Po. Që ju të jeni pjesë e bordeve edhe të gjithë që ndërtojmë qoftë programet, po dhe Jo, të se aty, flasim se don koncepti që ne kemi fut tash është akoma fazë embrionale, dhe në 2 vjet e gjys po themi ka që është në proces reforma, po koncepti është që bordet e shkollave profesionale janë përbëra nga sipërmarrës, jo nga njerëz që s'kan lidhje me sipërmarrjen dhe koha e punës në shkollë është e ndarë 3 ditë në shkollë, 2 ditë në praktik ose anasjelltas, domethënë 50 me 50. Dhe e rëndësishme është që bordet kenë mundësi që të kenë akses në programim për shkak të nevojave që ka tregu. Dhe për shembull, nëse ju po themi keni nevojë për X numër punonjësish me këtë kualifikim, atëherë ju influenconi programin dhe i merrni që në ditën e parë të shkollës, i merrni përdore po themi dhe ata paralelisht shkojnë në shkollë, vinë këtu në fabrikë, mësojnë dhe kur mbarojnë shkollën janë gati për të ardhur këtu me orë të plota. Kjo është ideja, se përndryshe qarë si profesional që rri ta thot teori, ta thot profesori kabli lidhe dhe atje ke shtylla, nga shtylla shkon ke balkoni, bëhet lidhja, pa laborator, pa praktik, pa... Se praktika është thelbësore në këtë rast. Asim profesional, praktika është nuk mund të profesional mendoj. Po rritja, këtë volumet i kanë ardhur rritje çdo vit të eksporteve? Volumet kanë ardhur rritje. Në 2015 e nisëm edhe kishim pak, në 2016 duke pasur në shkollë 2020 për korrekcinë, sidomos ato cilësinë, që ato prisin sipas parametrave që kërkoheshin ato, rezultoi që ishin korrekt me to. Pastaj 2016 patëm të gjatë punë. Madje më them para shumë është para shikimeve. Këtë vit projekcioni është për ngritje domethënë, ai tani është për ngritje. Si vit para shumë kemi mbyll patën shumë kantiere të mëdha dhe po presin masat ekzekutive si në 2 universitetet, Barit dhe i Leqës është tjetri dhe i Spitalit Shtetëror të Nevë marrin pjesën e tena shtetërore atje, i konsorcionet të këto. Dhe si gjithë vitat e ri që banë, gjithë të mund se banë këto. Po potenciali është që këtu të zgjeroni shumë me sa të tjerë. Absolutisht. Kjo është potenciali dhe është qëllimi. Dhe mundësit janë deri tani. Do mjaftonte pak, ndoshta pak më tepër ndihmë e bashkërëndimit të institucioneve financiare, ta themi kështu. Shumë në banka. Jo. Themi më mirë mes rimbursimeve dhe taksimeve. Preket e pjesa ime dhe pjesa të gjithë. Sepse mi pati jashtë në faktikisht, po një po kjo është oksigjeni eksport është rimbursimi. E kemi miratur rimbursimin automatik dhe besoj do na shkojë mirë. E kemi mbyll kontrollin e parë. Rregull gjithçka, presim ta firmosim edhe kryesisht në ardhen e kontrollit dhe mbyllen procedurave jo. Kurse në pjesën tjetër presim. Saktë, po sa është vonë shumë? Presim se e kemi mbyll kontrollin dhe fateve presim kalimin e shumës një atume dhe lërisë. Flasim nivele hipotetike këtu është përmirësuar shumë situata, kemi të drejtën në edhe në këtë aspekt. Por normalisht ndoshta edhe i hapat përdim më tepër janë të nevojshëm për të arritur atë nivel që të arrijmë dhe ne jemi në gjendje që furnizojmë një tregsi si italian. Sepse të parametrash. Sa kemi u xhiro me dekavin? 1.4 miliard të vjetra, si 120 milion. Në vitet gjysmë 2016, për 2016. Para 2017 ose 2017 kemi pas progres, besoj. Xhiroja
ta mendosh nga 0 deri në atë nivel, për neve është goxha arritje, pastaj normalisht parashikojmë me arrit akoma. Ato që po thoj më parë, ne këtu blejmë dhe paguajmë direkt. Në momentin që të ishim në materialin ne paguajmë. Ne në Italia për shembull vin paguajmë me mas 3 muaj, 4 muaj, mos e po duket arritje, kanë tjerë mentor. Ka një procedurë italiane 30 ditë, 10 ditë pagesë apo. Kjo kërkon përveç një investim fillestar që të mirë, që çfarë pastaj me institucia. Në moment të rritje pastaj ka më vonë investim. Po. Italia. Jo, rimbursimin e kanë ka automatik. Automatik. Italia ka automatik. Shpejt apo no? Jo, kanë bilans direkt. E ka shpejt rimbursim. Zbritet direkt nga llogaria të veshës, zbritet direkt domethënë. Me kompensimin e detyrimeve. Atë funksionon. Se taksat janë Taksat atje janë shumë të larta. Taksat atje në kur i themi bashkëpunëtorëve tonë, pavarësisht se ne për ne këtu në Shqipëri na duhet vërtet pak 15%, por thotë ajo paguaj 45 atë 50 ka raste me 60. Progresive deri në 60. Pastaj kushtojmë për dividendi, prapë edhe 20 që tjetër dividend. Kur vjen në xhepin jonë, ne kemi çik vërejtë në emër shefit. Ti do të thonë? Jo, taksa është shkret dakord që 50% që tatimit fitimit paguhet. Madje edhe po bëj zatë për punë. Ama tatimi i dividendit mos e tatuaj herë, sikur e ka shtetësuar çik. Tash këtë vit për shkak se ka të rësh fare sepse thotë e ka për mua nuk është logjike që tatojmë dividend akoma për shembull. Normalisht ne kemi adresuar për reinvestim sepse po do zgjerohemi dhe ishte domosdoshmë që të reinvestojmë vetë vit. Por ama në të ardhmen ndoshta është një element që prap do apo do zbraps dikë apo do të ta vë dikë në mëdyshe për investim. Drejt është kjo, ne në fakt e vu më mbrapa se kishim që se ke parasysh. Edhe më shumë për efekt të formalizimit se sa për ditë tjetër, sepse u kriju si vrim aty dhe nuk arrin dot ta ndjejmë sistemin, po normalisht aty të dividendi ka hapësirë për të vërtetë, se sa pak e lartë, ne s'kemi vërejtë. Jo, absolutisht tatim fitimi, sepse shteti me taksa më administrative, nga taksat se varfërohet shteti. Ne duhet ndritë, ama taksa sa problem. Për këtë s'kemi problem. Më gjin mirë që ke pas probleme? Po bëhet rekonstruksioni i linjës, po inshallah po marrë sa më përpara rekonstruksionin se kemi pas naftë fatmirësisht. Kemi pas naftë për gjeneratori. Do bëhet rekonstruksioni tu edhe në zonën poshtë. Po s'kemi pak do shpëtoni për fajin e investimit kemi vërejtë normale. Drejtori na komunikoi sot se 3 ditë sa kemi shqetësime të tjera më. Besoj të marrë. Janë linja të 85% e linjave janë më të vjetër se ty dhe se ty kryesisht që zona e ka linjët të vjetër. Kur linja kështu lindacioni këtu me veç me edhe linditës. Na falni. Jeni afërsisht plus minus të 90-ën. Kështu që thash, kur është për investime është normale dhe nuk ka që probleme në pjesë. Investimet na garantojnë qëndrueshmërinë nesër. Nuk e do të duam. Të kemi qëndrueshmëri që të rritemi. Se pa qëndrueshmëri pa po ju jeni gjithë në Lezhë? Jo, kemi në Tiranë. Pjesë i importojmë nga ky qyteti. Na vini nga Tirana në punë shkojnë prapë. Pjesë nga Shkodra. Edhe nga Shkodra? Jetëm në Tiranë. Nga Berati? Maltiona nga Berati. Vjen nga Berati çdo ditë këtu? Ja, mirë. Ka marrë sa çon të mesën në Tiranë. Sa është mirë atu low cost Berati. Inshallah mira udhëm nga Italia në Shqipëri, do të visim para do. Po na po në low cost për Milano për punë më tepër neve. Ja do ndërtojmë një linjë 3 ajrore tani të shohim. Besoj që do ulen çmimet, se nuk është punë low cost, puna është që ato çmimet janë katastrofë. S'ka lidhje me low cost kjo, do e ke parasysh, do udhëtimet normale, po të bëjmë krahasimin jo low cost, po udhëtime normale. Në vendet e tjera me çfarë bëhet, do nga Italia shko ku dush, shko në Spanjë, shko në Francë, shko ku dush, i ke shumë më të ulta se sa, se është punë low cost, është puna që këtu janë tarifa. Kjo linja e re që po ndërtojmë, besoj do ta fusim në funksion brenda këtij viti, do t'i uli shumë çmimet pa qenë low cost. Domethënë çmime normale. Do shpresojmë të kemi të sigurt puna është që
Duhet që durin të zbohen tira për jere. Ne këtu jemi. Problem po. Se ta mendosh, po flisim në italian që po shikonim në zonën e Bregdetit. Edhe bëj thoja Për investime gjithë. ty si kohë të kushton nga Milano me ik bjuk ku bë pushimet dhe ke shtëpinë, nga Milano në Tiranë vetëm 1 orë 45 minuta, nga Milano në Juk Salerno ku 2 orë ke, edhe makinës 40 minuta ke Shëngjin apo Durrësin apo normalisht. edhe po t'ja për një ide investimi 1.4 ose çfarë mund të bësh në Itali ty ku. Edhe njerëzit kur vjen skupton a jeni në Itali, a jeni në Shqipëri se janë njësoj. Mirësisht tani. Njësoj. Më shumë kanë vështirësi janë lehtë, për një se janë nga jugu poshtë. Sepse nis merren vesh fare. Këtë edhe flasin letrare të Italianët shqiptarë një veç Versace janë çka. Këtë e përdorin, ta kemi bazuar i çik, po e përdorim më herë ne. Përdorim ne këtë shprehje. Faleminderit. Faleminderit juve se na vizituat. Nderë që ju takuam. Natyrisht që e mia do ishte që gjitha gjërat i bënte vetë burokracia, po nëse ka çdo probleme që të keni, jemi në dispozicion. Faleminderit për mbështetjen edhe që zgjodhët jeni të nërë. Shpresoj sa më pak probleme të keni. Më keni tifoz. Jeni anti-Juventin, fegur. Jeni me Inter. Jemi mes interista, për momentin e mirë. E mirë, si ka gjë vetëm një biznes, futboll. Jemi babër me shirë, ha? Faleminderit.